mesazhi. Do të fillojmë tani me pyetjen e parë që na ka shkruar Albani nga Maqedonia. Ai shprehet shumë i kënaqur me emisionet tona dhe i përcjell çdo herë nëpërmjet webfaqes sonë që se iviskes.com. Edhe ai ka dy pyetje në fakt. Thotë gjatë namazit të drekës së ikindis si dhe gjatë farzeve të fundit të namazit të akshamit dhe jacis, gjemati a është i detyruar të lexojë Kur'an? Këtu pyetja pason në pasi kam dëgjuar një hadith ku thuhet nuk ka namaz pa Fatihan, andaj edhe pse e lexon të njëjtën në heshtje imami, a kemi nevojë edhe ne si xhamat të këndojmë surën Fatiha dhe surën tjetër pas saj? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Lavdrimi i takon vetëm Allahut, salavatet dhe selamet i takojnë pejgamberit ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë muslimanëve që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Në lidhje me leximin e personit i cili falet me xhamat pas imamit çfarë të lexoj dhe çfarë mos të lexoj, është çështje që diskutimi në mesin e dietarëve në përgjithësi, dhe rezumeja e tërë asaj është që në ato raste kur imami lexon me z, do thot Fatihan dhe surën, atëherë e nevojshme është do thot që imami, do thot pasuesi, do thot xhamati të mos lexoj, po ta dëgjoj. Domthon ta dëgjoj do thot leximin e imamit. Mirë, po në ato raste kur hesht imami, sikurse ato namaz të drekës apo të ikindis, edhe në kohët ku po përmend do thot se imami do thot e lexon Fatihan pazë, atëherë e drejta është do thot që pasuesi, do thot personi i cili falet me xhamat, është e drejtë do thot që edhe ai ta lexoj do thot elhamin, për arsye se nuk e dëgjon do thot leximin e imamit, kështu që ai ta lexoj vet do thot elhamin. Kjo është do thot më e drejta, edhe pse ka prej ulemave posaçërisht dietarët e mëdhëpët Hanefi, të cilët duke u mbështetur në një hadith të pejgamberit alayhissalam se leximi i imamit vlen edhe për xhamatin, thonë se kjo është e mjaftueshme që përderisa imami lexon edhe nëse ne nuk e dëgjojmë, atëherë kjo është e mjaftueshme. Mirë po, më e sigurt është që gjatë leximit në vend që të qëndroj do thot pa lexuar dhe të shkojnë do thot njeriu të mendet në gjëra të tjera, më mirë është të koncentrohet përderisa nuk e dëgjon imamin, më mirë është të koncentrohet në namazin e tij duke lexuar do thot elhamin, sesa do thot të qëndroj i heshtur. Zoti